Nuk keni nevojë për farmacistët, kjo është receta e përgatitjes së gelit dezinfektues për duar. Le të shohim se si mund të përgatisim një dezinfektant natural të bërë vetë me pak përbërës në kushtet e shtëpisë, por efikas dhe të sigurt për shëndetin. Shpesh kemi nevojë të dezinfektojmë duart dhe kur jemi larg shtëpisë dhe nuk kemi mundësi të lajmë me ujë dhe sapun. Po ju tregojmë recetën e desinfektantit tuaj natural për të garantuar gjithmonë higjienën për të cilën keni nevojë. Organizata Botërore e Shëndetësisë na këshillon që në rast nevoje, si ai rrezikut nga koronavirus, të përdorim një desinfektant me bazë alkooli etilik, glicerin, ujë të distiluar e të tjerë. 40 ml ujë distiluar, 40 g gjel aloe vera, 20 g alkool 90%, 1.5 g glicerin bimore, 15 pika vaj esencial rigoni, 15 pika vaj esencial lavande. Pregatitja. Hidhni ujë në një gotë, shtoni gjelin e aloe verës dhe përzjeni mirë. Në një gotë tjetër shtoni alkoolin, glicerinën, vajrat esencial dhe përzjeni me kujdes. Bashkojeni dy solucionet në përgota dhe përzjeni. Transferoheni dezinfektanti në një shishe të pastër dhe ruheni atë për 3 muaj maksimumi larg dritës dhe nxehtësisë.